Vertikat vemat bukrën kar, me fuqin e kësaj zëmre do të këndoj. Të dashur të rishikusë të televizionit të Shqiptarëve të Amerikës, ja ku takuam në rubrikën Kombi Ynë, sot do të flasim për një figurë mjaft interesante. Cili është ai që i thonë hajde bëu mbretë dhe nuk pranon, jo njëherë, po dy herë. Pra, kush është shqiptari që refuzoi dy herë posën e mbretit të Shqipërisë? Në këtë rubrikën tonë Kombi Ynë do të trajtojmë këtë figurë interesante, cili ishte Xhelal Pasha Pushati, njeriu që dy herë refuzoi fronin e Shqipërisë, pinjolli i fundit i dinastisë Shkodrane, dhëndri Sultan Abdulhamidit, si erdhi e shoqja princesha Naime, të jetonte dhe vdiste në Tiranë pasi shoqi kishte ndruar jetë. Në historinë e Shqipërisë janë të rralla rastet ku një person refuzon në detyrë të lashtë shtetërore, sidomos ku bëhet fjalë për fronin mbretëror. Por kjo ka ndodhur vetëm me një person. Ai ishte Xhelal Pasha Pushati, i pirë i Sadbeut dhe nip i Mustafa Pasha Pushati. Familja Xhelal Pashës, pas rënës së dinastisë së njohur të Pushatinjve, ishte vendosur në Stamboll. Ai lindje dhe u shkollua në kryqëzetin Pandurisë, ku kishte lidhje shoqërore dhe zyrtare me drejtuesit më të lartë të shtetit. Në këto rrethana dhe emër që gëzonte në kjo figurë, bëri që familja perandorake osmane të lidhte krushime të. Xhelal Pasha martua me motrën Abdulhamidit të dytë Naimen, martesë nga e cila nuk patën asnjë fëmijë. Xhelal Pasha ishte i vetmi personalitet që gëzonte respektin e gjithë figurave shqiptare. Kjo bëri që Ismail Qemali dhe më vonë Ahmed Zogu, para se të bëhej president, më pas mbret, t'i propozonin fronin në Shqipëri, por ai me shumë modesti i refuzoi. Gjithsesi Xhelal Pasha kur nuk hezitoi të jepte kontributin e tij për Shkodrën dhe Shqipërinë sa herë që u kërkua. Me ardhen e Mustafa Qemalit në pushtet, ashtu si gjithë pjesëtarët e dinastisë osmane, ai u detyrua të largohej nga Turqia. Në fakt, ati u propozuan disa detyra të larta shtetërore me kusht që të divorcojnë nga princesha Naime, por ai nuk pranoi. Së bashku me familjen u vendos në Nice të Francës. Gjatë kësaj periudhe, në vitet 30, ai erdhi dy herë në qytetin e Shkodrës, disa të afërmit të tij u deklaroi se pallati që kishte patur në lagjën Fatin në Stamboll ishte djegur së bashku me shumë kostume popullore dhe sende me vlerë historike nga dinastia e Pushatlime, me përjashtim të një shpate që e kishte depozituar në bankën e Stambollit. A ju doja në aksidentalisht apo qëllimisht të objekte me vlerë, kjo mbetet një enigmë. A e vdiq në vitin 1938 duke shuar kështu një linjë të drejtë për drejtë nga dinastia e vezirëve të Shkodrës. Me vdekjen e Xhelal apo Xheladin Pashës, princesa Naime, sipas kujtimeve të motrës Aishës, u vendos në Tiranë ku dhe vdiq në vitet të luftës së dytë botërore. Kjo citohet nga një autore tjetër, sidomos emri Xhelal Pashës do të hyjë në histori si një personalitet i cili refuzoi dy herë propozimet e drejtuesve më të njohur të kohës për të bërë mbret i shqiptare. Të dashur teleshikues të televizionit të Shqiptarëve të Amerikës, ne këtu i dham fund rubrikës son Kombi Ynë, do takohemi në emision të tjera. Në dhe mi. Vertikat vemat bukrën kar, me fuqin e kësaj zëmre do të këndoj.